Me Edi Ramën, në kryet qeverisë, dështimi i tashtuquajturit ligj anti-KÇK është i garantuar. Njësoj, si zhështoj, ligj anti-mafia për goditur pasurit e krimit. Gjatë qeverisjes Edi Ramës, jo vetëm nuk u prek dhe nuk u sekuestrua pasuria e asnjë trafikanti droge të lidhur me pushtetin, po përkundrazi, ata morën pasuri publike e miliona euro tendera e koncesione. Rasti më flagrant i dështimit shtetit përballë forcës krimit është Agron Xhafaj. Vllai i ish-ministrit Brendshëm, Fatmir Xhafaj, nuk u hetua asnjëherë për pasuritë e tij, megjithëse është i dënuar në Itali për trafik ndërkombëtar droge. Agron Xhafaj është i paprekshëm nga ligji sepse ai dhe vllai i tij, deputeti i Partisë Socialiste, i shërbejnë pushtetit kriminal të Edi Ramës. Është provuar se drejtori i përgjithshëm i policisë, Ardi Veliu, shkeli çdo ligj për të mbrojtur 2 vjet më parë Agron Xhafën, i cili u kap sërish në flagrant si trafikant droge. Ardi Veliu, i cili sot ka kaluar dhe vetingun politik në polici, u komandua në detyrë në shkeljet ligjit si ushtar i trafikantit drogës Agron Xhafaj. Edi Rama, Sandër Leshaj dhe Ardi Veliu duhet i përgjigjen sot disa pyetjeve. A e ka përfshirë policia vllan trafikant droget Fatmir Xhafës në listën e personave që do të verifikohet pasuria? Pse është i paprekshëm Sajmir Tahiri subjekt direkt i ligjit anti-KÇK? Kush e pengon policinë të zbatoj ligjit njësoj për gjithë dhe të verifikoj pasurit e miqve të dënuar si trafikant droge të Olci Ramës dhe Taulant Ballës? 28 orë janë të mjaftueshme për të sqaruar opinionin publik, i cili në fakt në çdo sondazh shprehet në shumicë dërmuese se nuk i beson qeverisë Edi Ramës as për të luftuar krimin, as për të luftuar korrupsionin dhe për të rimëkëmbur ekonominë e vendit. Shqipërisë nuk i duhen ligje që nuk zbatohen kurrë për miqtë dhe familjarët apo klientët e kryeministrit. Shqipërisë duhet një qeveri dhe një kryeministër që nuk është ortak i krimit të organizuar. Partia Demokratike është e vetmja forcë politike që mund të asiguroj këtë. Ne kemi treguar se kemi vullnetin për të goditur krimin dhe për të luftuar korrupsionin. Dy armiqt më të mëdhej të zhvillimit dhe mirëqenies shqiptarëve.